Shefi diplomacisë bulgare Kristian Vigeni në një takim në Bruxelles me Eurokomisarin Shefan Fyle e ka informuar për rrjedhjen e negociatave midis Bullgarisë me Maqedoninë për marrëveshjen për fqinësi të mirë dhe për pozitën e Sofjes në lidhje me hapjen e negociatave inkuadruese për antarësim të Maqedonisë në BE. MPJ-ja bulgare sot kumtoi se në takim është shqyrtuar edhe iniciativa për bashkëpunim midis Komisionit Evropian dhe vendeve të Ballkanit për ndihmor si mundësi për intensifikimin e reformave në rajon. Detaje për përmbajtjen e bisedimeve Vigenin File, megjithatë, nuk janë dhënë. Ndërkohë gazeta bullgare Trut, megjithatë, në kontest të bisedimeve Vigenin File, shkruan se pozita e Sofjes lidhur me Maqedoninë mbetet e pandryshuar. Bullgaria nuk dakordohet që shkupi të marrë datë për fillim të negociatave inkuadruese në BE, derisa nuk nënshkruhet marrëveshje bilaterale për fqinësi të mirë. Gazeta thekson edhe se raundi i fundit i negociatave midis Bullgarisë dhe Maqedonisë për marrëveshjen janë mbajtur më 17 shtator dhe se është dakorduar që të dy palët të punojnë në një zgjidhje të përbashkët të pranueshme në lidhje të çështjeve kontestuese.